Dhuratë dhe angazhim, pastuhisë komuniste është titulli i librit të botuar nga Arqipeshkvia Metropolitane Shkodër-Pult. Promovimi këtij libri u zhvillua në sallën Mikel Koliqi të famullisë së Shkodrës. Të pranishëm në promovimin e këtij libri ishin drejtues të pushtetit vendor, të kishës katolike dhe studiues. Është një histori e shkurtër e diocezës Shkodër-Pult, të të gjitha familjeve të saj, duke treguar vazhdimsinë e tyre në ndërtimin material të kishave, të bëra pas viteve 90. Që në titull, vepra na prezentohet si angazhim dhe gjithashtu si një dhuratë e Monsinjor Masafrës për besimtarët katolikë shkëndar dhe për marë klerin katolik shqiptar. Libri në munges të karakterit monografik, pra nuk është një monografi, paraqet pikpamjen dhe punën e shumë kontribuzve, pa të cilit nuk do t'ishte i mundur në shkrimi i tij. Ndërsa Arqipeshkvi Diocezës Shkodër-Pult Zot Angelo Masafra theksoi se qëllimi i kishës ka qenë që të jetë sa më afër besimtarve në këto 25 vite. Ne jemi angazhuar që të rikuperojmë, që të mbajmë në këmbë strukturat, por më tepër që të jemi afër besimtarëve. Unë falenderoj gjithë misionarët, meshtarët, venali, ato që nuk janë më, ato që janë punojnë, gjithë misionarët, misionarët, besimtarë laikë, edhe jemi duke, është duke rritur ndërgjegja që kisha jemi të së bashku, kështë vetë i peshkjo meshtarë, po dhe besimtarët laikë, do të një jo meshtarë, jo motrat, shka një pjesë të valë që angazhohet, kanë kutuar, e kene kutuar që jenë një pjesë të rëndësishme e kishë sonë. Në këtë libër, me rreth 500 faqe, synohet të zbardhet një historik i rindërtimit të kishës katolike në Shqipëri pas 25 viteve të lirisë së besimit.